Mirë. Marin, shikon, arti është gjithmonë një Pa tendencë dyshim. midis të Në fakt, qeshurës edhe... po thosha diçka kur mendoj për gjuhën. Për shkak të udhimeve të shumta, më ka rënë rasti të vizitoj shqiptarët e vjetër, arbëreshët, jo vetëm të Italisë, sepse arbëreshët janë edhe ata të Ukrainës, edhe ata të Bullgarisë, edhe ata të Kroacisë, edhe Arvanitasit, edhe Arnautët. Dhe ka një realitet shumë interesant. Ti mund gjesh, madje edhe brenda trojeve shqiptare, shqiptarët asimiluar, që kanë humbur identitetin, pra nuk deklarohen më shqiptar. Por këtë humbje të identitetit ta shprehin në gjuhën shqipe. Si e thon? Pra, mua më ka rënë rasti për shumë me shqiptarët ortodoks të Maqedonisë. Ai thotë, gjyshja ka fol shqip. Nona e baba ka fol shqip. Por unë jam Maqedon. Por këtë ta shprehin gjuhën shqipe. Pra ti kupton që pavarësisht presionit shumë të madh, trysnis që e ka bërë të humbi identitetin e ti, gjuha shqipe ka mbijetuar. Dhe ky është emocioni më i madh. Ka mbijetuar pavarësisht çdo lloj presioni. Apo më ka rënë rasti të shoh realitete për shumë në Maqedoninë e Veriut, që unë e quaj shumë të dhimbshëm, janë ja dy fshatra afër Strugës, u detyruan të deklarohen torbesh. Me shkëputjen e Maqedonisë, me krijimin e kushteve të reja, ata sot kanë rigjetur rënjët dhe po deklarohen gjithë shqiptarë. Është hapur dhe një shkollë e madhe shqip atje me qindra nxënës. Kush është pjesa e dhimbshme? Prindrit nuk flasin dot asnjëri gjuhën shqipe. Fëmijët po e mësojnë dhe flasin shqip. Të dyja palët sigurisht janë shqiptarë, fshat shqiptarë, por fëmijët nuk komunikojnë dot me prindrit e tyre në gjuhën shqipe. Pra ne kemi një realitet të tillë, por më vjen mirë që gjuha shqipe pavarësisht të gjithë kësaj situate ka ditur të mbijetojë. Apo mund të them dy raste shumë interesante. Tek arbëreshët për shembull në Itali. Arbëreshët për një kohë shumë gjatë nuk bënin martesa me italianët për të ruajtur identitetin e tyre brenda vetes tyre. Pra pranonin vetëm martesa me arbëreshë të tjerë. Apo tek shqiptarët të Ukrainës, brenda një fshati në Karakurt, kishte përveç shqiptarëve të vjetër, kishte edhe turq, edhe ukrainas, edhe rus, edhe gagauz, është një entitet. Shqiptarët kishin vënë si vi kufitare lumin brenda fshatit. Dhe të gjitha këto entitetet e tjera kombëtare jetonin në krahun tjetër të lumit dhe shqiptarët nuk i lejonin që të vinin në këtë krah. Dhe martesat përpiqeshin t'i bënin me njëri tjetrin për të ruajtur të gjithë traditën, trashëgimin, kulturën dhe gjuhën shqipe me vështirësitë që sigurisht janë. Alda, ka një moment tek Kadareja që unë, ndoshta edhe politikisht, jo vetëm patriotikisht e dua, që do të thotë, momentin kur Kadareja edhe në vepër, por edhe në atë që shpreh në intervista të pakta të ralla për le themi për atë që do duhet kishim nga ai, nuk i referohet kur shqiptarve si 2 milion shqiptar, si 3 milion shqiptar, si 2 milion Kosovës, si 3 milion Shqipërisë. I referohet bashkë me shqiptarët e Turqisë, i referohet bashkë me shqiptarët e Kosovës dhe thotë her pas here mund të ketë thënë shifrën 13, 14, 12 milion, shqiptarët janë 14 milion. Dhe në mënyrën se si një shkrimtar i përmasave botërore, europiane po dhe botërore, që lexohet edhe në Brazil, që lexohet edhe në vende jashtë kontinentit evropian, e prezanton edhe në sasi numerike popullin e vet, është pjesë e rëndësishme për t'i dhënë potencë kësaj kulture dhe këti kombi. Sepse, kjo që diskutojmë, asimilimi, është një nga rreziqet që ne kemi në rasën e shfraqim shifrat vogla të shqiptarve, një nga shqetësimet më të mëdha është që është një popull i cili po zvoglohet, dhe një popull i cili po zvoglohet, se pastaj Linda do na thotë edhe ciklin e gjuhëve. Pra, gjuhët kanë një cikël që fillojnë dhe mbarojnë, Linda, apo jo? Po pastaj do të pyes për këtë. Por edhe një pjesë tjetër e diskutimit patriotik është sa të pushtetshëm jemi, çfarë numrash kemi dhe pse mendon që e ka bërë këtë Kadareja dhe nuk e kam parë në të tjerë mendimtar, shkrimtar e tjerë tjerë. E gjithë vepra e Kaderejës është një him për gjuhën shqipe, në qoftë se do ta quanim kështu. Ndoshta një nga tezat dhe një nga librat pamflet do ta quaj edhe filozofik
ku Kadare shtjellon jo vetëm çështjen shqiptare, shtetformimin, gjuhën, identitetin, është mosmarrveshja apo identiteti europian i shqiptarëve, kur ai bën një analizë filozofike, historike, pikërisht të gjenezës europiane të shqiptarëve duke nisur nga gjuha dhe duke vijuar më pas tek letërsia, tek roli që ka pasur letërsia pikërisht në ruajtjen dhe në përsosjen e gjuhës shqipe, rol ky që mbështetej pikërisht që nga Derrida që ne vepam rilindja kombëtare për të vijuar më pas tek atë çfarë Kadareja bëri me letërsinë e tij. Është një shkrimtar universal, ai e tregonte edhe në një nga intervistat që dha vetëm pak ditë më parë për një nga gazetat italiane që gjua shqipe, një nga pyetjet që Corriere della Sera i bënte ishte që ka qenë i kufizuar ai që si një shkrimtar i për masave të mëdha vinte nga një kulturë edhe nga një gjuhë e vogël siç e quanin shqipe, ai ishte mjaftueshme kjo gjuhë për të shprehur gjithë potencialin e letërsisë e cila tashmë është e botuar në më shumë se 45 gjuhë të botës, ai konsiderohet sot një nga autorët më të mëdhenj të shekullit, dhe Kadareja thotë që në mënyrë shumë bukur që unë nuk e kam ndier asnjëherë kufizimin e gjuhës, por gjithmonë kam qenë më gjepsur pikërisht nga gjuha shqipe. Ndoshta kjo dashuri dhe kjo aftësi që gjuha shqipe ta jep për tu qoftë edhe një shkrimtar, se laboratori i shkrimtarit është një laborator i pafund për të depërtuar në honet e shpirtit, të mendjes njerëzore, të historisë, për të gjetur fjalë, për të konfiguruar këto fjalë në kontekstet e reja të kohës, ai ka arritur t'ja dalë dhe të japi një letërsi e cila lexohet sot dhe është një letërsi që ne e shohim që çdo ditë e më tepër është edhe në mediat botërore, domethënë është letërsi e komentuar. Kjo tregon të letërsisë së Kadares. Duhet të mënyra se si e ka marrë formën fjala në letërsi, duhet të ketë një fjalor të letërsisë. Kadares është marrë shumë me gjuhën, me gjuhën edhe me faktin që ai er pas here në veprat e tij ne çmtojmë edhe fjalë të vjetra shqipe, fjalë që për shkakun në kontekstet e sotme të kohës mund të kenë humbur. Unë di që të ku vjen diçka në mendje? Janë do të vijë gjithë ndoshta gjatë rrëfimit, por unë di që ai ka punuar shumë me fjalët, edhe në çdo vepër të tij, për shembull te Fik Caushi, që ka është një nga kritikët e tij më të mirë, profesori i ndjer, është marr pikërisht me këto fjalë të reja që Kadare për shfaqje dhe ja pasuron gjuhës shqipe, sepse roli i shkrimtarit krahas mrekullisë së shkrimit është edhe që ta shpikë gjuhën, të krijojë fjalë të reja, dhe ai është marr edhe rikrijoj, po. Por ne kur e shohim letërsinë e tij në kontekstet shqiptare, jo në kontekste universale, se do doja ta shija letërsinë e Kadares në dy forma dhe në dy qëllimet forta që kjo letërsi ka pasur, në kontekstin shqiptar ne mendoj që ka qenë një letërsi dhe vjen të jetë një letërsi e cila ka pasur një rol themeltar pikërisht në ruajtjen dhe në përsosjen e ndërgjegjes kombëtare, sidomos gjatë komunizmit, ka qenë një letërsi e cila ka pasur të bënte me ruajtjen e lirisë njerëzore, por edhe me përsosjen e kësaj lirisë, me krijimin e zonave dhe hapësirave për çdo lexues individuale, hapësira individuale brenda një letërsie diktature, ku mund të ulumtonte, një letërsi emancipuese, një letërsi e cila ka emancipuar le të themi shpirtin njerëzor, sidomos roli i tij gjatë komunizmit, roli i kësaj letërsie gjatë komunizmit ka qenë shumë i rëndësishëm. Është një bioksigjeni në një ka qenë shumë i rëndësishëm.